Në salën e teatrit të Gjirokastrës u vu në skenë premiera e komedisë Natën e Mirë me burrin tim nga trupa aktorëve të Vlorës. Ardashësit shoqëruan me të qeshura dhe duartrokitje interpretimin plot talent të aktorëve vlonjat. Pjesëtarët e trupës nga ana e tyre vlerësuan mikpritjen e ngrohtë të publikut në salën e teatrit Zihni Sako. Ne na ka surprizuar shumë publiku Gjirokastrës, edhe jemi ndier të mrekulluar edhe pak special. Se ty net na ka ndëruar dhe buqeta me lule, nuk e kishim pritur. Pritja publikut ka qenë një magji më vete, sepse publik i ngrohtë, një publik fantastik. Ne jemi të gjithë surprizuar, është një eksperiencë shumë e mirë këtu në Gjirokastër dhe nuk është herë e parë që ne vepim si teatër i Vlorës në Gjirokastër, kemi ardhur edhe herë të tjera. Ajo që më ka bërë më shumë përshtypje është pritja e spektatorit të Gjirokastrës, nuk është hera e parë që vi këtu, është e treta në fakt, me shfaqje. Dhe janë shumë dashamirës, më ka impresionuar kjo gjë dhe vazhdon të më impresionojë për mirë. Tradhtia bashkëshortore, tema kryesore e komedisë, trajtohet me finezë dhe humor nëpërmjet personazheve të skalitur bukur, situatave e fakteve interesante si dhe batutave, duke i falur shfaqjes element argëtues dhe edukativ. Kjo komedi këtë mesazh përsjell. Çdo gjë mund të zgjidhet me dashuri, nëse ekziston dashuria, mirësia, mirëkuptimi zgjidhet këto probleme. Dhe nuk është vetëm divorci zgjidhja e këtij problemi. Bashkimi është gjithmonë. Tashmë skena artistike e teatrit në Gjirokastër po mirëpret trupa teatrore dhe artist nga hapësira mbarë shqiptare.